dhe thot i dërguari sallallahu aleyhi vesellem, thot pasha Allahun, unë nga njëherë betohem me e po një punë. Pastaj në moment mbohet e qartë se një tjetër është më mirë se ajo për çka jam betu. T'javnoj mendin këti hadithi për arsye se çdo njanit prej neve i duhet njëtën e ti. Çdo njani prej neve ndodhet në situata të atilla që nga njëherë bën be për diçka. Në momentin që bën be, me njëherë është se unguta, gabova, nuk u dashtë me bo be. Pse për arsye se u paraqit një alternativë tjetër e veprimit, që është më e mirë se ajo për çka jam betu. Dhe i dërguari sallallahu alejhi vesellem pikërisht këtë udhëzim na e jep. Thot, vallahi nga njëherë unë betohem për një punë, e pastaj e shoh se një punë tjetër është më e mirë se ajo për çka jam betu. Thot, kjo nuk më pengon që me e shkel betimin, ose me e thy betimin, duke i bartë pasojat gjithsesi. Thot, unë e shpaguj betimin që e kam bo. Do thënë, e bëjat veprimin që duhet me u bo për me u pastru pre asaj beje, dhe me njëherë vendosi me vepru atë veprimin e caktu. A dinit ndër unë vlazen që ka i ndodhë shumicës prej neve. E shese se ka vepru gabim, ose e shese se e ka marrë një qëndrim gabim, por pikrisht beja ose betimi, është ajo që e pengon me u këthyë edhe me e botë qëllumën. Edhe kur i thua vla, a jetë të e kuptu se që kjo që ka pëdhën ti me bashkë gabim, thotë po, a më kom bo be. Po një njeri shumë maj malë se ti, pas ka ndodhë me bo be, ose s'paku neve na ka tregu. Me bo be për një gjo, edhe kur e ka pas e ka diçka ma mirë, e ka vepru ato ma mirë, e pas taj me ben, me betimin, është marë mënyrë konstruktive. Jo thjesht veç me e thy, por islami ka para pa regula masat disiplinore, por ata cilët betohen e nuk e mbajnë betimin, kjo është bo jo për mja u fështirësu jetën njerëzve, po për me erit vlerën edhe shëntrinë e betimit. Mos me u betu njerëzit për gjithë shka. Mos me u betu pa qenë s'ka ishmërisht e nevojshme. Kështu pra, në kam su pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, në momentin që na kujtohet, edhe e shohim, edhe e kuptojmë se pas ka ma mirë se ajo që kemi thonë, edhe pas ka ma mirë se ajo që kemi vepru, na duhet me e synu atë që është ma mirë, edhe me e braktisë në qast, edhe me automatizëm, ato që e kemi bo keq, ose ato që e kemi thonë keq. Hiç absolutisht nuk është marrë me thonë, dje kom thonë që shtu po gabim i shkonë, sot po thonë që shtu se që kjo mu ka bo e qartë se qenë ka e duhuna. Në qëtë frymë, në deru vlazen janë eduku edhe shok të pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem. Ka ardhë njëherë, duke qenë pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem me gjemat, me sahabet. Sahabet kanë qenë gjemati i pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem, po e shohin se po vjen Ebu Bekri me nëzitim, edhe po vjen i shqetsum. A Ebu Bekri ishte shoku numër një i pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem. Personi të cilin e donte shumë, për arsye se ja kishte pas hajrin shumë, për arsye se ai në të gjitha format e kishte dëshmu besnikrinë e vet ndaj pejgamberit sallallahu alejhi wasallam edhe ndaj fesë. I këtill ishte Ebu Bekri. Edhe po vjen me një shqetësim, edhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam për i larg po e vrejnë se ardhja e tij nuk është e zakonshmja. Po thot ky shoku jon diçka paska. Edhe kur vjen Ebu Bekri, ulet para pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, thot ja Rasulullah, e kam një hall. Thot, qka është halli jëtë o vla? Thot, halli im është se e pata një fërkim, e pata një mosmarveshje, një polemik, një grindje me Omerin. A Omeri, gjithashto shoku, ose ndër shokët më të ngushtë pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, mund themi nishi edhe dyshi, Ebu Bekri dhe Omeri. Thot, e pata një grindje me to, edhe mas një qasti, une e kuptova se gabova. Edhe i thash, poshë zotin o vla ma bën halal, falëm, më thash të fali. Edhe u ndajtëm, në atë moment që u ndajtëm në këtë formë, tha unë u piklova shumë. U piklova për arsye se e lëndova vla në temë musliman. Pastaj u piklova se i lypa halal dhe nuk ma bëni halal. Edhe thot, mas jaj nuk ma bëni halal, thot nuk gjitha tjetër qare përvesë se me artë të ti. Edhe në një farë mënyre me të dorzu ty, me thonë qka do të me bo onë. Thot i dërguari sallallahu aleyhi wasallam, i thot tri herë,
Ghafar Allahu leke ja Eba Bekr, Allahu të falë të Ebu Bekr, Allahu të falë të Ebu Bekr, Allahu të falë të Ebu Bekr. Edhe në këto qaste, deri sa po zhvillohet kjo bised, po e shohin Omerin të arë. Që ka ndodhë me Omerin, kërë nda prej Ebu Bekrit, masi i ka thonë së të bojë halal, ajo është bo pishman me njëherë pëse s'ja ka bo halal. Po, ku me gjithë tash njërin, ka shku e ka lypë të shpia. Ka trokit ndero, lajmëru në dikosh. Thot, ashtë e bubekre aty, e thot, jo, nuk ashtë. Edhe ajo njës tash me të njëtin motiv. Qysho njës e bubekre, hajtë ka thonë, nashtë ta ma bënd qarën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Qkojtë të vesë që ka do të me bo, më lypi vlau halal, e unguta i thash jo, a realisht tash po du mja bo halal. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tu e pa Omerin tu afru, ka fillu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me umroll, ka fillu me uskuq, ka fillu me të regu shenjat nervozizmit edhe të paknaqësis. Për çfarë arsye? Për arsye se Ebu Bekrin e ka pas pikë dobët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e ka pas shumë për zemër. Jo për diçka tjetër veç për shkak të besnikrisë së tij, për shkak të vetmohimit të tij edhe për shkak të përkrahjes pa rezervë që ja ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe Omeri tu afru, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po pret Omeri me fillu se tash po e din ngjarjen. Po thot, unë e thot kur ju kom thonë, unë jam pejgamberi i Zotit, thot ju shumica keni thonë nuk je. Ebu Bekri ka thonë je. Do thonë, kur unë kom pretendu edhe kom thonë, jam pejgamberi i Zotit, ju shumica më keni konsideru gënjeshtar, ndërsa Ebu Bekri më ka thonë, ti je të e folë të vërtetën. Ka dashtë me e qitë në shesh dalimin mes Ebu Bekrit edhe kret tjerve përfshi edhe Omerin. Pastaj, thot Ebu Bekri, kur ju më kini luftu edhe më kini sulmu, Ebu Bekri më ka përkra. Ebu Bekri më kalon në dispozicion pasunin e vetë që unë me e shfrytëzu në rrugën e Allahot. Andaj, a do të aleni rahat ju shokun tim? Tri herë ka përsërit këte. A do të aleni ju rahat shokun tim? A do të aleni ju rahat shokun tim? Në ndërkot, në ndërru vlazën, kur e ka pa Ebu Bekri Omerin të ardhë, e kur e ka pa që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po bëhet nervoz, i ka rënë dy gjojtë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ka thonë, ja Resulullah, pasha Allahun, unë e kom gabu, unë e kom faj, jo Omeri. Mirë po, kjo punë ka morë fund, edhe e shojmë se si sahabet edhe në situata të ndishme, me gjitha të rrugën e këthimit e kanë ditë, e kanë pas opcion edhe alternativë. Pra, as sahabet nuk e në konë të pagabushën, edhe ata kanë ditë nga njëherë, mos mja qëllu. Përparsia e tyne, ashtu që është duhet tjetë edhe përparsia edhe e veçanta e se cilit musliman, është këthimi. Më në kom thonë, muslimani nuk është i pagabushëm. Muslimani nuk është i përkrym. Muslimani është i gabushëm, por është i përmirësushëm edhe kjo është e veçanta e muslimanit. Kjo është dallimi i muslimanit.